me marë masa, fëmive me jau bo një qëndrim ditor, me ishti me punu diçka, e jo fëmive me jau bo një jetë tërë rutinë. Baba ose nana me i qitë din market, me i qitë din tokë bashë, mu shetit pak, ata kanë kërkesa të lartë, që kur thëta i më marë diçka, duhet me jabli. Pre emocionëve s'po muja as me folë, po onë për veti, veç 10% i ditë motrës time, e 90% nuk e di çka ka përjetu që 20 vite. Po që ato 10% mu kërëm bjen mendë, qëfar përjetimesh ka pasë dhe u mundu me i trajtu, gjdo herë ka shpenzu me cindra, do me onë, ka shpenzu mirë, nuk jom kundër shoqata, mirë i kanë trajtu krejtë, po tashtë është koha që do të me ndimu me të vërtet shteti, si kur në zonë që dalin prej maturës me shku tutje, edhe këta do të me pas një punë se e kryjnë. Unë mendoj që fëmija i motrës time, do më dhoni madhe, është 20 vjeqar, një punë nëse trajnohët, ka trajner, ka e krynë, edhe me botë për mbarën, edhe për shtetin ka me qenë barë dikur, se këta kanë me metë, do më dhoni rrugve.